Për ditë me radhë, Parlamenti Serb po diskuton për miratimin e deklaratës së botës serbe me 49 pika, të cilën qeveria Miloš Vučević kërkon ta shndërrojë në një kushtetutë të re. Miodrag Linta, deputeti Partisë Progresive Serbe në pushtet, e konsideroi dokumentin në fjalë një bazë për atë që e quajti mbijetes të popullit serb në rajon. Ai tregoi synimet e vërteta të deklaratës duke konfirmuar se Serbia kërkon që bota të di se Kosova është pjesë e pandashme e saj. Aleksandar Ivanović nga Lëvizja Kombëtare e Serbisë në opozit akuzoi qeverinë për mashtrim dhe për politika të këqija ndaj Kosovës. Shqiptarve u keni dhënë gjithçka, u shpreh ai. Opozitarit ju përgjigj shefi i grupit parlamentar të SNS-s, Milenko Jovanov, që akuzoi Ivanovićin se ka shitur të gjitha pronat e tij në Kosovë. Kryetaria e Kuvendit Ana Brnabić u përpoq të mbronte deklaratën e botës serbe, duke pretenduar se nuk është kundër asnjë kombësie në Ballkanin Perëndimor, duke harruar që në të bëhet thirrje për të futur sërish Kosovën brenda Serbisë dhe për ndërhyrje në Republika Srpska të Bosnjë dhe Hercegovinës. Thelbi i deklaratës është nevoja për të ruajtur traditat, gjuhën, kulturën, shkrimin dhe të drejtat e popullit serb, kudo që jeton, tha ish kryeministria. Përballjen me realitetin ja bëri Ahmedin Shkrijeli nga Partia Veprimit Demokratik të Sandžakut. Deklarata e propozuar është kërcënim për paqen dhe stabilitetin në Ballkan, theksoi deputeti nga Sandžaku. Gjatë prezantimit të deklaratës, kryeministri serb Miloš Vučević e konsideroi atë një bazë të mirë politike për të luftuar për Kosovën dhe serbët në rajon.